diçka mbi vlerat kurative të ujit zemzem, fetarisht dhe nga ana mjekësore, praktika e përdorimit dhe ruajtja e ujit të zemzemit. Uji i zemzemit është një prej mrekullive të Zotit në tokë. Uji i zemzemit është mrekulli se pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam e ka trajtuar si një uaj të bekuar, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, khairu ma'in ala wajhi al-ard ma'u zamzam. Ma'u uji më i mirë mbi sipërfaqen e tokës është uji i zemzemit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë zemzemu lima shuriba le. Zemzemi për çfarë të pihet? Pa çfarë qëllimi keti kur e pin zemzemin? Me shpresën e të madhe të Zot, ai qëllim do të realizohet. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shërim, ose në hadithin tjetër thot është ushqim, në hadithin tjetër thot është ujë. Pra ujë edhe ushqim. Pra shuan etjen dhe urinë. Nga kjo, dietarët e Islamit, pothuajse të gjithë pa përjashtim, kanë thënë se uji i zemzemit mund përdoret si ilaç kurativ. Argumenti, zemzemi për çfarë të pihet? Unë e pi me niyetin për të kuru, për të shëru, Allahu ta realizon dëshirën sipas niyetit. Për këtë arsye, njerëzit e mëdhenj dhe dietarët, njerëzit të cilët kanë vajtur rrallë në Mekë, qëndronin gjatë duke bërë dua kur pinin zemzem. Qëndronin gjatë, bëshin dua dhe lutje, pastaj pinin zemzem, bëshin dua dhe lutje, pastaj pinin ujin e zemzemit. Nga ana mjekësore, është vërtetuar në disa raste, njerëz cilët ka pas sëmundje ndaj të cilave mjekësia ka heqë dorë, ose ka thënë nuk bëhet, është e pashërueshme, me ujë zemzemi njerëzit janë kuruar. Dhe kemi një rast, për shembull dietarin e njohur, Ibn al-Qayyimin, Zoti mëshiroft, i cili tregon se më thanë doktorët se ka një sëmundje e cila nuk ka kurim. Kur kam shkuar në Qabe, thot, kam pirë vetëm ujë zemzemi me el-Fatihan. I këndoja el-Fatihan dhe e pia. Dhe kur jam kthyer, thot, pastaj dhe jam vizituar, doktorët më thanë që kjo sëmundje nuk ekziston, sikur nuk e ke pasur ndonjëherë. Dhe shumë raste të tilla ka, domethënë. Kështu që përdorimi i ujit zemzemit është i begat, është uji i begat, uji i mirë, uji i mbar. Zoti në të ka dërt mrekulli, begati, marrësi dhe të mira. Si e përdorim? Uji i zemzemit varet nga sasia që ka njeriu. Se ka shumë dhe ka mundësi që vazhdimisht pi për ujit zemzemit, kjo është më e mira. Nëse nuk ka, atëherë sa herë që të pi, bën dua, mund ta pi esëm, mund ta pi përpara gjumit, mund ta pi në një moment që ai do t'i lutet Zotit për diçka dhe e pin. Mund ta përdori me mjalt, mund ta përdori me diçka tjetër që mendon se përzierja e ujit zemzemit bën dobi dhe bën hajër, mund ta përdori, asnjë lloj problemi nuk ka. Ruajtja e ujit zemzemit, ruajtja e tij është njësoj si të gjithë ujërat e tjerë. Njësoj si të gjithë ujërat e tjerë, pra duhet të ketë kushtet e përshtatshme për të ruajtur sa më mirë. Duhet të ketë kushtet më të përshtatshme për të ruajtur sa më mirë, dhe normalisht mënyra më e mirë për të ruajtur çdo lloj lëngu, jo vetëm ujë, është të ruhet në enë qelçi. E nëse nuk është e mundur kjo, atëherë në enë të tjera, po të jetë i kujdesshëm që mos t'i lërë në diell ose mos t'i lërë në ambientet të hapur ose mos t'i hapi etj.